Ditën e nesërme në orën 10, Këshilli Bashkiak Durrës do të mbajë një mbledhje jashtërradhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës janë përcaktuar 3 projekt vendime, të cilat janë: 1. Miratimi i dhënies së ndihmës financiare sipas listës së 10 me subjektet përfitues të programit të grantit për rekonstruksionin ose riparimin e banesave të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. 2. Miratimi i listës subjekteve përfituese që do të përfitojnë nga programi i procesit të rindërtimit për pallatin numër 1062 rruga 26 nëntori dhe pallatin numër 14 rruga Petra Aq Bosniaku, njësia administrative numër 2 të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntori 2019. Dhe 3. Miratimi i kërkesës së Bashkisë Durrës së bashku me dokumentacionin tekniko-ligjor për rekordimin e ndihmës financiare për familjet e dëmtuara nga përmbytjet të shkaktuara nga rreshtjet e dentura në njësitë administrative Suk dhe Katun Diri.